Drejtoria Rajonale e Shërbimeve të Transportit Rrugor në Korçë ka nisur punën tek ambientet e reja. Administrata është vendosur që prej ditës së enjte te godina e re e cila ndodhet në lagjen e francezëve, te kish Drejtoria e Rrugëve Nacionale. Te kjo godinë do të ofrohen shërbime me standardet e duhura, ndërsa në katin e parë të saj janë pozicionuar sportelet e shërbimeve për qytetarët dhe drejtuesit e automjeteve. Si u duken ambientet e reja dhe shërbimi në këtë godinë? Më mirë se ande vjetra dhe më shpejt. Kjo. Ambienti për pritjet si u duket? Shumë mirë, më mirë se e vjetra. Çfarë shërbimi morë? Për patentën, mbarova për patentën. Ja, tek lejë drejtimi. Nuk pritet gjatë? Ka, do me thënë, çdo sektor ka nga dy persona që punojnë dhe mbarojnë punë shpejt. Si u duken ambientet e reja të drejtë? Shumë mirë. Më mirë se ka qëkutë dhe. Shërbimi? Shumë e mirë. Në krahasim me ambientin që isha ande, është shumë e mirë. Shumë mirë, shumë avancim ka përparuar në çik, shumë mirë. Shërbimi i shpejt? Shumë i shpejt, po. Na kanë shpëtuar. Investimi për godinën e re administrative të Drejtorisë Rajonale të Shërbimeve të Transportit Rrugor në Korçë është kryer me të ardhurat e vetë drejtorisë dhe ka kapur një vlerë prej rreth 177 milion lekësh. Në këtë territor është ngritur edhe një godinë tjetër ku do të kryhet kontrolli fizik i mjeteve, ndërsa ka hapësirë edhe për parkimin e automjeteve. Kjo drejtori ofron 223 shërbime.